Shkurta është unë kisha Gjysmë ore para se të vi viti i ri, Viti i ri. Dhe unë për të pritur dhe për ta trembur pak gjumin, mendova thash po fles një 20 minuta ose 25 minuta dhe po Që zgjem në 40 pa 5 të gjej, po. Me pjesëtar të familjes. Por shoh që ora kishte shkuar 2 e natës kur u zgjova. 2 e mëngjesit. 2 e mëngjesit pra i bie, kupton? Domethënë ti kishe 2 orë që kishe hyrë në vitin e ri. Kisha orë. Dhe ç'bëre? U ktheve nga ana tjetër. U ktheva nga ana tjetër sepse pash ishte kisha më interes për pak relax në atë orë të vonë të natës se sa për tu Relax dhe se thash. Relax, pra edhe për Po e thua anglishti. Relax, relax, don't do it. Na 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 do it. Ah, Relax. Edhe Salsano nuk ma do mendjen se s'ka bërë gjë tjetër. Jo, unë nga që 29 Gomar Na, është ai është, që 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 ka mend. vazhdon 29. 30 dhe 31 tap. Dhe u zgjova në datë 4. Sot domethënë. Megjithëse Salsano unë nga të gjithë muhabetet që kemi bërë me miq e shok, kanë thënë që më mirë ke bërë që s'ke dal. Nuk e di pse e kanë thënë këtë, po që unë them nuk e di. Në fakt për mua, me thënë sinqerisht, viti i ri është një nga festat që unë nuk kënaqem. Mhm. Mbase më ka ngelur nga që atëherë ato shashkat edhe kapsollat ishin me domethënë pa limit. Po. Dhe në lagjen time, ose në pallatin tim ishin 40 kalamaj e sipër. Aha. Dhe unë kisha një javë stres në shtëpinë time në Elbasan. Po po po. Ai sa nuk e duroje dot. Alo ja Moza, do vinin të më merrin në orën 2. Alo ja Moza do Të vjen. yft, të yftuari, të yftuari. Po Moza kush është? Nazmiu duket më. Jo. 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 Kjo është gjëja më e bukur në Rikosis. Kur Alo! Alo. Alo. Alo, më dëgjoni? Të dëgjojmë shumë mirë. Nazmi, të dëgjojmë. Me pak zhurmë po. A? Gëzuar vitin e ri 2012. Të hyftë të gjithë vitin mbarë. Dashuri, Aha. begati, Po. Faleminderit. edhe lek, edhe yes, leave it there, yes. Ku je Nazmi? I'll come later, yes, I'm talking business. Anglisht Nazmi u. Alo! Alo! Po, alo, po dëgjojmë. Ju marr nga Abu Dhabi. Abu Dhabi. Eh, Je je Po, po, po. Ka lokal atje? filiali Nazmi and You Abu Dhabi. Ka Nazmi and You hapet nga Nëse Vlora. ka një njeriu që i ka ecur një jetë, është Nazmiu. Nazmiu, bravo. E kishte në Tiranë, hapi Vlorë tani është në Abu Dhabi. E vrau grun, gocën e nxorri punë, vetë ka ik jeta. Shi, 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 shi. Eh, Tregom. eh, Amo. papa kërceni, si kërceni. Shumë muzikë e bukur. Po kërcen, po Je kërcen, nga po çuna të rio. po kërcen, po ti nuk na shef dot. Hajde, element bazë, është. Unë papa juj, do të ta mjë trajtar. Po mirë, po na tregoj që ku e ka hap në çfarë të Abu Dhabi e ka. Abu Dhabit. Është 500 metra larg pistës së Formula 1. 500 metri, ku e ka hap më? Po sa ishte metri katror aty? Unë e kam alira vase. Qëllum shok klasë me ishe ik. Me qinë. Pse ke pas shok në të zhbërë që ikë u klasës? Ka qenë i arab. Pse ka pas arab atje? Ka pas arab, ka po ka Shqipëri? qenë, po ka qenë. Adi e ka pas emrin. Si e ka pas? Adi. Dy adi. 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 Hekmelme. Dy adi. Jo, jo. Adi. Y Adi, Hekmelme. Hekmelme. Hy adil hek me. Dhe ik. Adi Hekmelme. Ah, hy adil i mermer. Emrat. Emlem hemem. Adi Allah. Ah, ka di ua. Shi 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 shi. Edhe ky tani është bërë shik atje? Ka qenë këllaj. Ka qenë Po se ka pas ditë. Ka qenë i ati ti që ik. Edhe morëm i tokë të vogël që ja 3000 metra katror. Po. E bërë kompleks vogël. Shi shi shi. Hajde muzikë shi veç në fund. O Nazmi. Yes. A është e lejuar në Abu Dhabi të dëgjohet muzikë kështu? Një sekond, një sekond. Okej. Sir, oh sir, oh. Switch the yacht, please. Ma fik, ma fik jahti thot. Switch the yacht off. You know, karburant, karburant. Stop, stop. No puna today. Eh, Pas ka po. me i pasha pëtojt të një jahti në bërë. Po pse e kishe lënë nesër parkoj, tani e parkove? E sa e parkova, mo, ha, qotri. Pas ka ble jahti. Ke ble jahtë apo është jahti shokut tënd mo? Jahti jo, ha. Shi atë me çfarë Po targa me që? qa të i bëj furnizime tonë? Biciklete? Me çfarë targa që ke? Ha? Me çfarë targash? Nëzë më, si tarë greke. NZM Nazmi. Ta usha. Targ greke po. po. O Nazmi, Ha? lutem se jemi shumë kurioz se ne ku ju shohim dhe nuk e di atje, je veshur sipas uniformës tradicionale atje apo si je Po civil? normale, vlla, s'ke shonë se këtu më resh gjinse, Aha. a me llap, Imagjino katife. Me atë callmën në kokë dhe me këto, me atë si tip këmishe natë Da, kështu. du du. E bre, Ha? Shi shi sa po bukur. ka qenë belaja, bre. Si Ka kimono. lon ky sheiku ja pesë femra kështu për shoqëri, për muhabet. Ti ka lënë ty më? Tani nuk po e mend se kë kam qenë mbrëm, se gjitha me peçe. Oh, o Nazmi se jemi shumë kurioz. Ajo veshja arabe. Ato poshtë, veshjen e gjo nga poshtë apo janë kështu? Jo, va, se qa. Jeni kapele kështu meksikane. Se unë jam kurioz, e ke Unë jam shumë kurioz. Veshjen gjo Jo, nga poshtë. çuna. Ju pres vllai bilera, ta do vini pini gjë. Jo, do na bësh Pini gjë. E, Alini, kur t'jetë Formula 1, Po? kur jetë i marrë Abu Dhabi, Po? hajde atë që të qime Formula 1. Jo, Nazmi, po natë e vitit të ri çfarë bëre? O, një rakotë, o ti që, unë i qikëzon, switch off the volume, ë. Mirë ka se u lodhëm, u ngjirëm. O na a Sami, o Nazmi. O Nazmi. Jo, çuna. E, Da, ë. Na e futi Nazmi. Femra, mo, femra, mo. Të Po, qesh. ka, e. Do futa ke bërë, të shi. U fut ke Banja, aha. O Nazmi, Ah, na lodhën Nazmi. O mo, Nazmi, çka na ka? tregoj çik, na tregoj Ka çik. dali buçër. ku mo? Ball. Aty. Çnemon. Ko ka stres e la. O Nazmi, o Nazmi. Ha, Ku? aty. E. O Nazmi nda 31 çfarë? Po po hapi derën. Po, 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 nisi tekno. kë. Nezi tekno, tekno. Po, tjesto. Tiesto. Po, tjesto. Ka marrë pjesë. Ka për thot kokën leko i leket. Respektoj çuna të Jena live me Albania. DJ Tiesto. E Gasparino se Top Albania Radio. Live nga nga lokali Nazmi. Abu Dhabi. Abu Dhabi. Ua, ua, pa pa. DJ Tiesto live me Abu Dhabi në video. Të nderuar dëgjues të Top Albania Radio, direkt nga Abu Dhabi, nga lokali më i ri i Abu Dhabit Nazmi and You. 500 metra larg pistës së Abu Dhabi. Me DJ Tiesto. O sa kurioz jam ti. DJ, DJ. Hajde, hajde. Presti mikrofoni. Ja ta ricordetti. Faleminderit. Ai këtu, çuna, këtu. Suksese, suksese. Wow. Çfarë nderi na bëj Nazmiu. Ua, ua, ua. Kjo është një nga gjërat më të bukura që ka ndodhur në Surpreza, ha. Ky është djalë Florid, burr Florid Kinder domethënë. surpreza Po, ishte po, fare. po, po, po. Okej, ha, Ola.